Kjo bisedë mund sohet nga bookinist.al, platforma online e librit shqip ku ju mund porositni librin tuaj me një klikim apo me një telefonat në 044 50 82 82. Libri vjen brenda disa orësh në adresën tuaj kudo ku ndodheni, në Shqipëri dhe në çdo vend të botës. Paguani kur ta merrni në dorëzim. Ora është tani 8:20 fiks, miq dashur, për të folur me zotin Agim Baçi, kritikun letrar, mikun e programit ton çdo të premte këtu me ne. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Zoti Baçi, mirëserdha. Unë dua të të falenderoj njërë për kohën, se është edhe kohë vere, tani kohë e vështirë, kohë e bukur, po ne kemi një novel për të folur, cilën Zoti Baçi vetëna e ka propozuar. Është një novel që shumë e kanë lexuar, nëse ka e po, do të ketë me siguri. Shumë pak e kanë rilexuar. Shumë pak e kanë rilexuar, por në fakt është një nga ato që vlen të rilexohet në një moshë. Siç po thoshim, disa lexon herët dhe pastaj duhet të rilexuar. Edhe bëhet fjalë për 24 orë nga jeta e një gruaje, nga Stefan Zweig, pjesë e Kti Botini, me novela, kam shkruar unë në disa. Ka disa, po. Ka disa. Në disa novela, por 24 orë me edhe një grua, po ta shohësh, po thyeset gjithë mahnitën, ku edhe të hedhësh pjesë. Mm-hmm. Do të thënë, ne kemi rrokur tek faqja mbi libra kur hedh pjesë nga kjo që të gjithë e kujtojnë me nostalgji atë ose i ka mbetur në mendje. Si në fakt, aty ka një përshkrim duarsh që rradh herë gjën letësim botërore, domethënë si e ka edhe tek Umarxhiu i Dostojevskit, po këtu te Zweigu. Ai ka mundu ta zbuloj një karakter vetëm përmes lëvizjeve të durave, sepse ka mësuar nga një shoqe që kur është futur një herë në kazino, për të thënë që biçozgjin kanë artin e mbajtjes së mimikës fytyrës, por nuk e zotrojnë dot edhe gjithë ajo ankthi kalon te duart. Do të thënë që do ta njohësh një njeri në ankth, po në fakt aty ka disa leximë. E para Le të bëjmë këtë gjë në fillim. Le ta shtrojmë pra kryezën për ata që nuk e kanë idenë e subjektit. Jemi në një po themi në një në Zvicër në një klub malor ku janë një grup borgjesësh atje që i kalojnë ditët duke pushuar në ato, jo njëri peshkon, tjetri andej këtej, dhe ka plasur një debat i madh, sepse mbas një balloje, mbas një organizimi atje, një zonjë nderuar është larguar. Henrietta është larguar me një djalë të ri, cilin ajo nuk mund ta ketë njohur për më shumë se 3 orë, siç dihet. Ose ndoshta ka ndonjë arsye tjetër. Dhe ky është debati që këta po bëjnë, derisa ndërhyn dikush e tregon po. Pak a shumë. Në një debat të madh, ku gjithë jemi dëshmitarë që kur ndodh një ngjarje, gjithë janë gati ta gjykojnë, do të japin ato verdiktet e veta, domethënë që me ndëshkime më kështu. Dikush, siç që identifikohet me autorin, kërkon që mos ta ndryshkojnë këtë rrjetën, po ta gjykojnë ndryshe. Dhe pastaj ndërhyn Mrs. K, që është një zonjë 67 vjeçare, dhe Mrs. K i thotë, nëse ky vërtet mendon që ajo që nuk duhet ndryshkuar kështu, kërkon ti besoj diçka. Pra ato ti prezantoj ti zonjën tënde, i thotë. Ky është art në vete, ky është art në vete, sepse gjithë mbetemi ke koncepti aventurës. Në fakt aty ka një çështje shumë më të madhe. Kujt mund t'ia besojmë veten në dikur? Dhe ajo ka këtë problem, ajo ka një, domethënë i ka ndodhur para 24 vjetësh dhe ajo nuk ja ka rrëfyer askujt. Domethënë, por gjen njeriu që i jep me kuptu që nuk do ta gjykonte keq dhe tregon se sa e rëndësishme është mirë që na ka ndodhur. Po kujt mund t'ia besojmë këtë gjë? Me kë mund ta ndajmë? Kujt mund t'ia themi? Pra ndërsa bëhet ky debat, ndërsa narratori ynë tregohet me ndje hapur, edhe kërkon që kjo grua që është larguar me të panjohurin të mos gjykohet. Kaq thjesht, kaq kollaj, siç turmat kanë një, domethënë është ajo e linçimit që ndodh shumë kollaj, gjykimi i bëhet shumë i fortë, domos kur bëhet në grup. Edhe ajo gjen personin që thot, "Ok, ndoshta kti mund t'ia tregoj historinë time." Zweig ka qen mik me Freudin, në atë kohë komunikonin goxha, domethënë, dhe i bisedonin, i shkruan. Dhe gjithë stilistika e tij është ky lloj ndjesie që ç'ndodh në një moment, në fakt njerëzit mendojnë që mua nuk më ndodh dhe nuk përgatiten për atë të papritur. Por në një çast ty më ndodhin gjë që pastaj gjithë jetën do merresh vetëm me të. Pra shpesh herë njeriu nuk e mendon që një lëvizje, një moment, e një çast, e një minuti, e një orë, e një ditë, e 24 orëve, siç thotë ajo, nga jeta e një gruaje ose një burri. Mund ndikon për gjithë jetën pastaj. Gjithë jetën do merresh me pasojat e këtij çasti që ti nuk e gjykove aq sa duhet ose nuk e peshove aq sa duhet, domethënë pastaj një jetë i kushton vetëm asaj. Dhe po Mrs. K tregon një gjë që ka 24 orë që nuk e ka harruar, ka qenë një grua që
ka jetuar, është martuar shpejt, në? Ka jetuar 20 vjet me çoqin, i ka vdekur, fëmijët i ka të rritur, kanë mbaruar kolegjet, do t'i japi kuptim vetvetes. Dhe ashtu, domethënë, hyn në një sallë biçazi në Monte Carlo. Dhe shikon pikrisht atë, i kujtohet ai momenti i duarve, shikon një fytyrë nazike, thotë, ke një përshkrim aty me. Mund ta lexoj pak? Jashtëzakonshëm, domethënë. Okej, okay, le ta lexojmë pra. Pra shikon në kjo zonjë. Tani kjo është kjo që rrëfen. Pra është një histori brenda historisë. Se Zweig ka një gjë. Gjithmonë është stili i tij që duket sikur gjithmonë është përballë njeriu që i tregon një histori dhe ti nuk lejon ta gjykosh që ka ndodhur ndryshe. Sepse edhe ky s'ka faj, ky e ka dëgjuar, domethënë, kjo është stili i tij fantastik. Del në veten e tretë. Kur po e përsëris, s'kisha parë fytyrë kaq interesante, kaq joshse. Ishte nazike, delikate, pak si e hequr. Dhe pikërisht kjo e bënte aq shprehse. Që e një djaloshi rreth 24 vjeç. Ashtu si duart, edhe fytyra nuk i dukej si e një burri, por më fort si e një të riu të apasionuar pas bigjozit. Po vetëm më voni vërejta të gjitha këto, sepse në atë çast ajo fytyrë po shuhej krejt në një shprehje egërsie dhe marrëzie që kishin shpërthyer së bashku. Nga goja me buzët e holla pak të hapura, në shenjë kapitjeje dukeshin dhëmbët. Që 10 hapa larg mund të vijë re se si ai kërciste ndër ethe, ndërsa buzët e tij qëndronin të çelura si të ngrira. Që zgjatur përpara sikur donte të përplasej për dhe. Një tufë flokësh gështenjë e djersitur i kishte rënë mbi ballë dhe flegrat e hundëve i dridheshin dhe i rrektinin të tallazitura nga valë të vogla të padukshme. Gjithë koka që po krrusej pa dashur sa vinte më përpara, të linte shpresën sikur po tërhiqej drejt drezës së detkës së vogël. Vetëm tani e kuptova, të dredhurit e hedhshëm të duarve, vetëm me anën e këtij kundërpasioni, me anën e këtij ngulmi, trupi gati pa u përplasur mbahej ende në ekuilibër. S'kisha parë kur, ju them, një fytyrë ku pasioni të shpërthente kaq haptas, kaq shtazara, kaq lakuriq, kaq pa turp dhe unë e vështroja me ngulma të fytyrë të hipnotizuar e të magjepsur sytë e tij nga të hedhurit dhe lëvizjet e detkës që rrotullohej. Që prej ati qasti, asë që vura regjë tjetër në salë, gjithë shka më tuke e zbet e venitur dhe turbull në krasi me zjarin që shpërthende nga ajo fytyrë. Dhe pa o mera kosur për gjithë të tjerët, ndoshta do një orë nuk vëreja veç se atë njeri dhe çdo gjest të ti, çdo dritë e fort që lamburiti për një herë në sytë ti, duart e lidhura si lëmshu hapër rëmbimthi, gishtrin të drodhen. Krupier, i kishë ofruar të dara e tyre grykse 20 moneda ari. Në atë qas, fityra ju kthelua dhe ju bëhen dritur dhe më djeloshare. Rudhat ju fshin, sytë filluan të shkëlqenin, trupi krusur për para ju dritua. Jam e bine që e këtë vështirë të ndërësh. Është... Ja, aty të ndërë. Të në zvajgu, jo, të në zvajgu. E sepse, po të tuaj se gjdo fletë, gjdo reshtë është kaq ma gjepës i përkëtyrë në mënë shkëqyrë nga Enver Fico. Aty janë novelet janë përkëtyrë nga personat ndryshme. Por, ajo që mbetet thash është se njëri ju shpesh herë, ajo ka 24 vjetë që nuk e ka rrëfyer. Gjen personin e parë që mendon se nuk do ta parajgjykoj. Është ideja që njëri ju gjithmonë mendon, vepron, është i gjë që i pëlqen, por mund të vuaj më shumë nga koncepti që ku do ja rrëfej, kush do ta besoj për këtë. Mos e konsiderojmë si të lajthitur, ti do t'i tregosh njëri ju një gjë. Pra, është ajo beteja e madhe që ne të gjejmë personin e duhur që ne t'i themi dhe kur të flasim siç duam, mos na thotë, "Ore, je gjën vetëm, mos kisha qenë gjë kështu." Domethënë, i heqim ata aspektin njerëzor. Atë ka, ka qenë një grua që deri atë ditë s'ka menduar asnjë aventurë. I ka hyrë dhe thotë që mendova se mund të shpëtoja, nuk mendova asgjë, nuk mendova flirt me të. I u ndjeva sikur mund ta shpëtoja, domethënë më tërhoqi kjo raport dhe përfundojnë pa fuqinë për ta refuzuar atë në moment kur përfundojnë në dhomën e hotelit, kur përfundojnë në shu dhe vetëm ajo kur habitet dhe ngrihet, shikon një burr gjysmë lagurik te krevati me cilin kishte fjetur natën, kthehet prapë dhe nuk do ta besoj, domethënë pastaj sepse dhe thot që un kam 24 vite që nuk kam harruar asnjë sekond të 24 orëshi. Nuk kam mbetur mendje dhe pavarësisht nuk e kam rrëfyer, nuk ka çast që nuk e kujtoj thot, ëh. Pra, se si njeriu një ngjarje, një moment. Mund ta përitoj gjithë ditën pra. E kemi diskutuar këtu me Talebin, me pikërisht me Mjelmazez. Mjelmazez ndodh me të papritur. Ajo është fuqia e madhe e përbotshme së papritur, se aty momentin ne se kemi menduar. Prandaj dhe në një raport ky është, domthonë po ta rilexosh në këtë ose pak në një nga rileximet e mia që kam pasur. Ora mendoja sepse në një sekond, domthonë
ti do kesh fuqin pasaj që gjithë kohën do merresh me të, nuk do dish ta shpjegosh dhe mund të jetë shumë e rëndë ose mund të jetë shumë e madhe për ty, domethënë gjej zgjidhje. Gjej zgjidhje sepse është brenda njeriu, por desa i ndodh do të thotë që është njerëzore. Tani ka disa tema që trajtohen aty, ha? Janë shumë tema që vijnë së bashku. Është pafundme po. Nga njëra anë ti ke këtë gjë që çaste, momente, cilat ne mendojmë se i kemi në dorë, por ndonjëherë nuk i kemi, mendojmë që e njohim veten, por ndonjëherë nuk e njohim, mund të përcaktojnë gjithë ardhmën tonë deri në fund. Siç ndodhi për të krua. Dhe e dyta pasaj është që ti duhet të kesh një njerëz, të paktën ose 2 a 3 a 5, me cilët mund të jesh i vërtet deri në fund, sepse përndryshe plasa, kupton? Është shumë po, shikoj. Zakonisht pjesa më e madhe e njerëzve thonë mua nuk më ndodh. Dhe kur i ndodh thonë pastaj fillojnë të bëjnë ballet, duhet të më ndodhë mua, domethënë dhe nuk kuptojnë as të parën, as të dytën, sepse nuk janë përgatitur. Është vërtet. Njeriu mund të ndodh, atëherë gjej një zgjidhje. Kush është një zgjidhje? Nëse ti nuk e investuar që të kesh njerëz që ti besosh veten tënde, mund të vazhdosh ta humbosh atë që të ka ndodhur, sepse ti nuk as ta bashkëndash, as ta thosh me zot të lartë. Ëh? Ajo e ka peng këtë, ka 24 vjet, gjen personin dhe është ndrit. Pra, ti humbet shisim humbet filli, domethënë ti nuk je më në fund fare, në fund novelës, nuk e ke mendjen për të gjykuar Henrietën që ka ikur. Pra, iku ajo. Po. Pse? Sepse varet nga vizoria morale që vendosim për të diskutuar ca gjëra, ne mund të japim zgjidhje ose mund të tërhiqemi dhe të ti shpëtojmë konceptin e gjykimit që kanë drejt njerëzit që sa ndodhin ngjarje gjithë domethënë mend që sepse nuk e kam parë veten. Çfarë mund të ndodhë atyre? Po bën gjyqtarin moral për çdo gjë. Po vetëm me tjetër, mund ta prekim me çje këtu, se kjo është ajo ku doja ndalesh, se okay, po e numërojmë pra. Temat mund dalin sa më shumë. Zvajku ka thënë këtë. Sigurisht, dalin tema shumë, pra tham që është ideja që e ardhmja mund të përcaktohet nga një moment apo nga një ditë. Që ti ke nevojë për të folur, mendi ka nevojë ta nxjesh ose ti je i vërtetë deri në fund i kush që i ka gjithë vërtetat e tua. Po them, kjo është mjeksi. Dhe ke letra një të panjore, në një sekonde ka me shkrimtarin dhe shefët i bëjë. Po, dhe treta është kjo, që dojnë të ceknim pak. Do më thënë, ky mentaliteti i turmës dhe i linçimit, dhe që ndodh edhe në rrjetet sociale, ndodh edhe sot e kësaj dite në mediat, në kështu. Kur ndodh diçka... Në fshatin global dhe komunikim. Po, edhe në vendin tonë, do më thënë, ne gjejmë një, edhe mund të ketë gabuar, ka rase kur njeriu gabon. E kupton, i shkel këmba në rasën e gabuar, rëshqet, bën një gaf, thotë ashtu. Po kjo zeli për ta shqyer dikë publikisht. Kupton këta që dalin në video për shembull, aku ndonjë çfarë. Po diskutojmë një herë pikërisht këtë gjë në pushimin e ndeshjes tani. Që i thotë që do zakonisht njerëzit thonë, po s'm kuptojnë. Po ti je vetë ke menduar në herë të kuptosh dikë apo e ke gjykuar direkt? Prandaj nuk është se vetëm nuk na kuptojnë. Ne nuk e kuptojmë. Nuk përpiqemi të kuptojmë. Është normal që ndodh nga të dy anët. Po pra, po ne jemi dritë makinës, gjithmonë ka gjatë ai përballë, ne kemi të shkurtër. Kështu që kjo është histori e vjetër. Pra, në këtë pikë është jo vetëm ajo që na ndodh, po mënyra se si e kuptojmë, kujt ia themi, kujt ia besojmë, kush na e thot. Do të thënë, aty ka leximë pafund. Pothuajse të gjithë novelat e Zweigut kanë këtë pikë pyetje të madhe, të një raporti që vjen nga brenda. Do të thënë, dhe nëse kemi diskutuar ky lloj ankthi i këtij njeriu që e ka këtë brenda vetes dhe mund ta kapi në mosha nga të ndryshmet. E kemi diskutuar për Filip Rothin këtu për shkak të Delhia. Delhia nuk ka moshë që njeriu mund thotë që mua nuk më ndodh më, nuk ndodh më. Po të përgatitet se si mund ta përballoj një gjë që është jashtë fuqive të tij, por aty ka të drejtën pse sepse i ndodh dhe duhet ta gjykoj, duhet i japi një emër. Po perceptimi im i zakonshëm është që çdo gjë është me mosh. Kështu themi ne, çdo gjë me mosh. Domethënë të iku ajo mosh tash apo jo. Çiko. E di. E di, po është gjithmonë ashtu pra. Është shpreha që thon turqit pra që njeriu duhet luajmë kur ja falin, se bëva kiqës luat herë kur ja falin, do luat herë kur s'ja falin, ne kushton shtrin. Ëh, dhe ti mund të jesh habitu pse ke para. Pra luaj mend sa i. Se ke para adoleshent 50 vjeç, pse ke para adoleshent 60 vjeç. Unë jam dakord me kohën që varet kur i ka adoleshenca dhe sa i mban, ëh. Po ka njerëz se mund të kenë mungesa për shembull. Kan pasur vite mos përvojë, domethënë një adoleshencë ka përsëri. Nuk e kanë jetuar fëmirin kur duhet pra, nuk e kanë jetuar fëmirin kur duhet. Ne njohim momenti për ta njerëz që do ndodhi ajo çmenduria e ka dhe sidomos kur statusi ndryshon biologjik. Ne do ndryshon statusi, për shembull, bien para, bien ku diun tash gjëra dhe thonë. Ne shikojmë botën ndryshe pra, është dritare tjetër, thonë. E ndryshon modeli flokëve, ndryshon... Po t'i kishin katu në armërë. Po është e vërdet. Okej, faleminderit, është Stefan Zweig, mi shdashur, sot me novellat e veta 24 orë nga dita një gruaje, nga jeta një gruaje. Sot po e gjeni në çdo librarim, e gjeni tek bukinist.al, gjithashtu nëse doni, ky libër është kudo. Edhe novelat e Zweigut janë disa lloje butimesh, domethënë mund ta gjesh kudo, po janë një grup novelash, për shembull si Amoku, si Leta një të panjore, domethënë dhe
aty ka nuk i ndan dot. Pafund. Nisi me ndel, ha? Patjetër. Romanet e Nobela. Faleminderit, po do të flasim pak më shpesh për Zweigun. Ndonjëherë kemi folur për bota e djeshme, po më thash edhe mbrëmë ku thosh, thash s'kemi folur për isekaturë nga jeta një grua. Akoma jo. Do të flasim. Mirë, vëmë se sa kurrë. Ka shumë. Kthehem pas pak tani kjo këngë më dashur, kërkesë muzikore për njërin prej jush, e shijuar edhe nga Olta që ka veçanërisht të dashur. Tum kryen e mëjetit, se ka pasur fundin në klasë në gjimnaz. Kthehem pas pak. Të gjitha librat shqip i keni një klikim larg në www.bukinist.al. Pasioni për librat.